Ky është një simbol i mençurisë, i diturisë dhe i vendimit jo në shekuj, po në mijëvjeçarë. Çfarë varfërie dhe shkretëtie kulturore ka njeriu që e citon, që e quan Sali Berishën çdo ditë me emrin e simbolit më të arrirë të dijes, mençurisë dhe vendimit të Greqisë së lashtë, të Romës së lashtë. Edi Rama mendon se mund të më fyejë mua duke më quajtur injoranca non est argumentum. Thotë latinët, injoranca nuk është argument. Dhe kaq e mbyllëm këtë pjesë të konferencës për shtyp. Teksa gënjeshtrat po shkojnë duke u rrit, e vërteta zhduket në kohë. Fjalë të madhërishme, shpirt cinik, na presin në rrugën tonë. Çdo qoshe që të hedh sytë, vetëm varfri po shikon. Ndërsa ata bëjnë ligje të pista, shesin moralin për një karrige të artë. Se është një dhuratë Politikanët për hajdut po na vjedhin Edi Ramën, në dritën e diellit, sepse natën nën hënë, ky është një simbol të gjithë bashkë. Na zhytën në i mençurisë, i diturisë dhe i vendimit jo në shekuj, po në mijëvjeçarë.